Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me ju në kanalin Monitor TV për të sjellur pranë jush një lajm i madh që po qarkullon në fakt nëpër rrjetet sociale se kush do të jetë moderatorja më e përshtatshme që të udhëheqën emisionin e fan clubit Big Brother VIP Albania 5. Do të thënë, flitet për Borën, flitet për Kiarën apo për Eglin. Publiku është i ndarë në tresh, do me thënë, tani e kanë mësuar që Kiara më udhëheqën Portokallin dhe është më ideale në atë drejtimin, sepse shprehën dhe kreativitetin e saj të aktores. Në anën tjetër, Bora tashmë është pozicionuar edhe tek Piramida. Piramida është rikthyer me një intensitet shumë të madh edhe me shumë dashuri. Dhe në anën tjetër kemi Eglin, që është tek Yes Day dhe është një mundësi më e madhe për të qenë pjesë e platformës së Fan Club Big Brother VIP Albania 5. Unë mendoj, për mendimin tim, që Egli do të kishte qenë më e përshtatshme. E para, një herë është më në fokus të klikimeve. Publiku, do me thënë, e ka më në fokus Eglin dhe dëshiron që të mësoj më shumë nga Egli dhe dëshiron ta shikoj më shumë Eglin. Është më e freskët në këtë drejtimin dhe është më brenda në lojë. Kiara ka vite që ka mbaruar në këtë drejtim dhe Bora nuk ka qenë fare dhe mendoj që Bora nuk do të ishte e përshtatshme për të udhëhequr Big Brother Fan Clubin, sepse është një ndjesi në vete, një emocion që edhe moderatorja duhet të di se çfarë do të ndodhen aty brenda, se çfarë po përjetojnë, se çfarë po kalojnë dhe Egli është pak më afër këtij rrugëtimit, sepse Egli ishte ajo personazhe që i përjetoi të gjitha emocionet e mundshme brenda kësaj platforme. Publiku është i ndarë në tre pjesë, do me thënë, ka faqe që kanë hapur një televotim të mundshëm për të përzgjedhur se kë nga banoret do të kishin dashur apo kë nga personazhet do kishin dashur që të ishte moderatore. Unë sonte ju pyes ju publikisht, kë dëshironi ju? Dëshironi që ta udhëheq Kiara? Dëshironi që ta udhëheq Bora? Dëshironi që ta udhëheq Egli? Cilën nga këto tre bukuroshe dëshironi që të udhëheq Big Brother VIP Albania apo Fan Club Big Brother VIP Albania? Edhe pse Egli ne kemi një mundësi për ta parë në këndin e opinionistes Big Brother në krah me Arbër Hajdarin, ndërsa Ledioni me patjetër që nuk lëshon pe për të udhëhequr Big Brotherin, po cilën nga këto goca dëshironi ta shikoni në këndin e moderatores, të paktën në Fan Club?